Mirëmbrëma, ritakohemi sërish së bashku tashmë në edicionin qendror të lajmeve. Mirëmbrëma edhe një herë Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Brukon në studio, ndër të tjera do të ndjek. Ka nisur i ndarë sesioni ri parlamentar këtë të hënë, ndërsa mazhoranca ishte në kuvend, opozita u mblodh në Shkodër në një takim të jashtëzakonshëm. Kreu i opozitës Lulzim Basha akuzoi qeverinë se e ka kthyer vendin në gjendje lufte ku mbizotron krimi. I është përgjigjur nga kuvendi ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili deklaroi se shumë shpejt krimi do t'i shkohet deri në fund. Zbardhet masakra e 17 gushtit në Dibër të Madhe, ku 3 anëtar të një familje u gjetën të vrarë në oborrin e shtëpisë. Ajo që është më tronditse në këtë histori është fakti se autore e vrasjes është vajza e tyre 28 vjeçare, e cila synonte të përfitonte parat nga asiguracioni që i ati kishte në Itali. Një shpërthim i fuqishëm tritoli tronditi qytetin e Laçit në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë dhe shkatroi një lokal në këtë qytet. Pronari i lokalit kërcënoi me armë gazetarët duke mos lejuar të kryejnë detyrën. Lindën në Kukës 20 vite më parë gjatë luftës në Kosovë, sot këta të rinj kërkojnë të kenë shtetësinë shqiptare. Shefi i gjendjes civile në Kukës thot për News24 se zyra nuk disponon një regjistër të saktë të lindjeve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić theksoi nevojën për normalizimin e raporteve Serbi-Shqipëri dhe largimin e urrëties 200 vjeçare mes shqiptarëve dhe serbëve, ndërkohë nesër kuvendi i Kosovës mblidhet në seancë të jashtëzakonshme për propozimin e korrigjimit të kufive. Muzeu Kombëtar i Rio de Janeiros në Brazil u përfshi nga flakët duke shkrumbuar mbi 20 milion objekte. Presidenti i vendit deklaroi se puna kërkimore 200 vjeçare është dukur për gjithmonë. Shkojmë një herë drejt për drejt në Shkodër, Petrit Vasili për para mediave. Kryeministri ku 14 përsëri fshihet në Tiranë. Pra, jemi këtu dhe do të jemi në të gjithë vendin për të marrë përsipër të tërë këtë detyrim të madh, pasi përfundimisht Shqipëria është pa qeverisje, është pa drejtim dhe këtë drejtim ajo ka ndarë me bandat, të cilat gjysma janë në rrugë, gjysma është në tavolinat e qeverisë. Nuk kam Ministrit Brendshme, sepse duart e Ministrisë Brendshme i ka lidhur krimi dhe trafiku, dhe përfundimisht qeverisja i është dorëzuar kriminalëve dhe është përpjekur në këtë mënyrë të lërë qytetarët vetë. Ne jemi këtu për të treguar qartë dhe prerë që qytetarët nuk janë vetëm, nuk kanë për të qenë kurrë vetëm, por opozita në krye dhe kuraja e qytetarëve të cilët nuk kanë, sepse të rëmën nga asgjë, pasi gjithmonë betejën me kriminalët e ka fituar gjithmonë populli, do të jetë këtu që së bashku me popullit të japë atë ndëshkim të merituar atyre që fshihen në Tiranë, kur duhet të jenë në Shkodër, pasi dihet që për fat keq Shqipëria ka kryeministrin më frikacak që ka ekzistuar ndonjëherë, dhe njëkohësisht për fat keq edhe më të kriminalizuar se çdo herë tjetër, së bashku me të gjithë ata i drejtojnë grupin e tij parlamentar, me parlamentin e tij dhe grupin e deputetëve që sot hapi një parlament duke demonstruar se një grup deputetësh kuisling, grabitqar, armiq të popullit dhe kundra popullit. Opozita ka vendosur që marrëdhënia me parlamentin të jetë e kushtëzuar, të ketë një qëndrim të papajtueshëm dhe zero kompromis me një qeverisje të kriminalizuar. Të gjitha faktet që cilët po demonstrohen në mënyrë të përditshme janë fakte që tregojnë për fshirjen, inkriminimin dhe kriminalizimin drejt për drejt të kryeministrit të vendit, dhe secili prej tyre dhe secili kushdo nga që të lëviz nga ata provon gjithmonë më shumë për fshirjen dhe kriminalizimin e vet kryeministrit, ndaj të papajtueshmëri të plot, pa asnjë kujvok dhe me çdo kusht, pra asnjë kompromis me këtë qeverisë, na ka imponuar populli shqiptar në përgjithësi, populli i Shkodrës sot veçanti duke na vendosur praktikisht të detyrë, pasi jemi këtu pikërisht për t'i dhënë besimin që politika e mirë dhe politika korrekte dhe ndershme e qytetarit ndodhet këtu. Frikacakët ndodhen në Tiranë. Ky qëndrim të vazhdojë të jetë i prerë derisa vendi të çlirohet nga krimi dhe kriminalët dhe përfundimisht çdo qytetar të marrë frymë i qetë, çdo biznesmen mos i detyruar të paguajë gjobat e përjapshme që i paguan kriminalëve dhe çdo qytetar të ecë në rrugë i qetë pa menduar se plumbat
rastësisht mund të marrin jetën e tij, ndërkohë që kriminalët luftojnë me njëri tjetrin. Kjo luftë është e pajtueshme, fillon sot dhe nuk ndalet deri në shtirimin përfundimtar të Shqipërisë nga ky moment më i trishtueshëm që ka mbërthyer Shqipërinë, e cila kishte menduar se ishte ndarë nga Edi Ramës dhe një grup i banditësh tjerë është kthyer në ditët e saj më të zeza. Vazhdoj përveç shqiptimit të marrëdhënieve në Albania në Parlamentin, ka opozita një të tjetër sa i përket reagimit që do të ketë? Reagimi do të jetë një reagim shumë i fortë, thash i papajtueshëm. Format, mënyrat do t'i shikoni, do të jenë në sytë tuaj siç kanë qenë, por do të thash edhe një tjetër, do të jetë një raport i pakthyeshëm dhe pa asnjë kompromis. Pasi thash një tjetër, këtë mesazh, këtë detyrë pra u them, na imponoi pikërisht populli i Shkodrës, i cili nuk mund duroj të jetë terrorizuar dhe ku bandat ta kthejnë në shesh krimi të gjithë qytetin e Shkodrës, por jo vetëm. Mesazhi nga Shkodra shkon për gjithë Shqipërinë, edhe për bandat e Durrësit, edhe për bandat e tjera, edhe për bandat e Korçës dhe kudo në anë mban vendit. Do vazhdojë bojkoti i opozitës? Opozita nuk ka bojkotuar. Opozita ka një marrëdhënie të kushtëzuar me Parlamentin, dhe sa herë që ajo do ta gjykojë të arsyeshme, do të thotë fjalën e saj në Parlament, do të bëj debatin, do bëj luftën e saj pa kompromis në Parlament, jo vetëm në Parlament, në çdo vend ku do duhet fjalë e saj, dhe do të përbuzë, do të poshtrojë atje ku ka farsa parlamentare. Faleminderit gjithë. Ishim drejt për drejt me zotin Petrit Vasili nga Shkodra. Opozita ka vendosur të ketë një raport të kushtëzuar me Parlamentin, zero kompromis me një qeverisje të inkriminuar, ka thënë zoti Vasili, duke paralajmëruar kështu një aksion të pandalshëm, tha ai, të opozitës. Do të kemi pra me sa duket një polarizim edhe një herë të skenës politike, duke filluar me një nga nisja e sezonit politik në shtator. Sikundër diçka e tillë është paralajmëruar edhe nga bisedat që kemi zhvilluar në këtë studio. Eci mëtej ndërkohë me zhvillimet e ditës, opozita nuk ishte pjesë e seancës së parë të sesionit të ri parlamentar si reagim ndaj asaj që e vlerëson rritje të paprecedent të kriminalitetit në vend. Akuzave të opozitës nga salla e kuvendit i është përgjigjur ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Sipas tij, gjatë qeverisjes së demokratëve numri i krimeve në vend, në rang vendi ishte shumë më i lartë, e ndërsa premtoi për goditje të grupeve të rrezikshme kriminale gjatë javëve në vim. Sesioni i ri parlamentar nisi me sallën gjysmë bosh. Opozita bojkotoi seancën e parë në shenjë proteste ndaj një qeverie të kapur nga krimi sipas saj. E ndërsa pakica parlamentare nga Shkodra akuzonte qeverinë si shkaktare të rritjes së kriminalitetit në vend, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj nga parlamenti u përgjigj me gjuhën e statistikave. Për të dallimin mes treguesve të kriminalitetit mes qeverisjes 8 vjeçare të demokratëve dhe drejtimit të vendit nga socialistët, është i qartë. Shumë më pak krime, tha Xhafaj. Vrasjet me dashi në Republikën e Shqipërisë në mandatin e parë të Partisë Demokratike kanë qenë rreth 230 vrasje, ose me një mesatare për rreth 58 vrasjesh në vit. Në mandatin e dytë të tyre me një mesatare për 72 vrasje në vit. Në mandatin ton të parë 2013-2017, mesatarja e vrasjeve në vit ka qenë 43. Dhe për këtë vit, deri tashti që flasim, janë 24 të tilla. Këto janë nga pikpamja statistikore numri i vrasjeve në shkallë republike. Dhe t'i krasoj kush të dëshiroj. 58 mesatare në mandatin e tyre të parë, 72 në mandatin e dytë, 43 në mandatin tonë të parë, 24 në këtë vit që po flasim. E pasi ofroi shifra të cilat sipas tij janë kokfort, ministri Xhafaj premtoi për goditje të grupeve kriminale gjatë javëve në vim, bazuar në provat konkrete të mbledhura nga skanimi i tyre. Gjatë muajit shtator, tetor, në sajt të provave të mbledhura. Në sajt të provave që kemi mbledhur, punës intensive që kemi bërë gjatë kësaj periudhe, ne jemi të bindur që do të goditen një pjesë e mirë e këtyre grupeve kriminale gjithashtu. Natyrisht, ne do të vijojmë me përgjegjësi dhe përkushtim luftën pa kompromis ndaj këtyre grupeve kriminale. Salla e kuvendit gjatë këtij sesioni parlamentar pritet të vijojë të jetë arenë për plasjeve politike, kur parlamentari Gramozruçi premtoi se opozitës do t'i jepet mundësia për të thënë fjalën e saj, por nënvizoi nevojën për dialog. Ky sesion së bashku me atë paraardhës
pasardhës do të ketë një mision. Kurorëzimin e procesit për çeljen e negociatave të qershorit 2019. Të gjitha kontributet tona, përfshi dhe luftën politike, t'ja kushtojnë të gjithë Shqipërisë evropiane. Prandaj, që është në fillim të fjalës time, ftoj të gjitha grupet politike që të ndajnë luftën për betejën e pushtetit të radhës nga lufta jonë e përbashkët për integrimin e Shqipërisë në Europë. Mazhoranca ka votuar e vetë me kalendarin e punimeve të javëve të ardhshme të kuvendit, ashtu siç ishte paralajmëruar gjatë mbledhjes së konferencës së kryetarëve. Dekreti i presidentit të Republikës për ligjin e teatrit të ri kombëtar u shty për të shqyrtuar në seancën e datës 20 shtator. Paralelisht me parlamentin, opozita e bashkuar zhvilloi një mbledhje të përbashkët të grupeve të saj parlamentare në Shkodër, kryedemokrati Basha bëri përgjegjës për situatën e krimit në vend kryeministrin Rama dhe ministrin e brendshëm Xhafaj. Basha foli për gjendje lufte në Shkodër, teksa i bëri thirrje shefit të policisë së këtij qarku t'jap dorëheqjen. Kontrollin e kanë bandat, kontrollin e kanë kriminalët dhe jo shteti. Shteti është në gjunjë para tyre. Në gjunjë është dhe policia Shkodrës. Dhe sot kam një thirrje për drejtorin e qarkut, policisë Shkodrës. Jep dorëheqjen dhe largohu menjëherë, përndryshe do jesh njësoj bashkëpërgjegjës si Edi Rama dhe Fatmir Xhafa për këtë gjendje. Nëse lufta mban, të thuash të vërtetën. Nëse nuk guxon të mobilizosh policinë e shtetit kundër kriminalëve, përkundrazi i shoqëron ato me blinda dhe me furgon policie, atëherë e vetmja që të shpëton nga përgjegjësia jote morale dhe penale është largimi yt. Dhe i çdo oficeri tjetër që nuk zbaton dot ligjin, që nuk shtyp dot krimin për një arsye të thjeshtë, sepse krimi ju ka marrë ministrin e brendshëm. Si mund t'i kërkohet opozitës të ulet e të bëj ligje me Fatmir Xhafën, deputet dhe ministër të brendshëm, kur duhet ishte nën hetim sipas ligjit antimafia, ai dhe gjithë pasuria e tij? Si mund na kërkohet të ulemi të bëjmë reforma me Jurgen Çyrben, antarin e vetë shpallur, të vetë rrëfyer, të bandës se Emiliano Shullazit dhe Lul Berishës? Si mund t'i kërkohet opozitës të negociojë me Taulant Ballën e Toyota Yaris, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, partitë e tjera opozitare, plotësisht vetëdijshëm, edhe për të metat tona, të afërta, më pak të afërta dhe të largët, por me të mirat dhe me të këqijat tona, për të zotuar para qytetarëve shqiptar se nuk do t'i lëmë vetëm të betejë për jetë a vdekje me krimin organizuar. Shqipëria nuk qeveriset më. Nuk ka më kryeministër. Kryeministër janë banditët. Ministri i brendshëm janë banditët. T'i japim vendit perspektivën që sot është mbyllur nga rreth e zeza të krimit. Dhe kjo nuk mund filloj nga asnjë prioritet tjetër përveç se prioriteti numër 1, që është çlirimi i qeverisë nga krimi. Çlirimi i qeverisjes nga krimi. Çlirimi i Shkodrës dhe i Shqipërisë nga krimi. Kriminalët që veprojnë pa teklif, që vrasin, e presin, e gjobisin mes ditës, janë përballë nesh dhe ne jemi përballë tyre me një dhe një qëllim. T'i shohim një orë e më parë prapa hekurave. Kushdo qofshin, çfarëdo emrash e mbi emrash paçin. Shumica prej tyre tundin sot flamurin e pushtetit, sepse ju ka dhënë Edi Rama ta tundin dorë. Detyra jonë si opozit është një orë më parë t'i bëjmë ata dhe padronët e tyre politik të tundin bijamat me vija prapa hekurave dhe para drejtësisë. Por le të fillojmë nga e para dhe më e rëndësishme. Përpunimi një platforme të qartë politike për ne, si parti politike opozitare parlamentare, për të përballur me problemin numër 1, pas zgjidhjen e cilit asnjë problem tjetër nuk do të zgjidhet. Shkëputjen, çlirimin e qeverisjes nga krimi, dhënien fund të bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin. Partia Socialiste mblodhi kryesin sot dhe zyrtarizoi datën 7 shtator si datën e mbledhjes së Asamblesë Kombëtare. Gjithashtu kryesia e Partisë Socialiste ka miratuar grupin strategjik për zgjedhjet. Kreu i grupit parlamentar Taulant Balla bëri të ditur se Partia Socialiste do të nisë antarësime të reja për zgjedhjet lokale. Partia Socialiste mblodhi sot kryesin e cila diskutoi dhe më pas miratoi çështjet për cilat
të premten do të thirret asambleja kombëtare, e cila do të jetë tërësisht e fokusuar pikës pari në një raport të llogaridhënies publike të qeverisë për punën që kemi bërë deri tani për Shqipërinë që dua. Për ne është shumë e rëndësishme që për krah përfundimit të procesit llogaridhënies të fillojmë pothuajse prej sot një fushat kombëtare antarësimesh të reja në Partinë Socialiste, me qëllim që të bëjmë një riorganizim më të mirë strukturor dhe elektoral në gjithë territorin në përgatitje të zgjedhjeve të reja vendore të vitit të ardhshëm dhe për krah kësaj ne do të jemi të fokusuar në një proces më të hollësishëm komunikimi dhe dëgjesash. Ne nuk mund të humbim kohë dita ditës me 3 konferenca për shtyp shpifjesh të Partisë Demokratike apo pjesëve tjera të opozitës. Ne jemi të gatshëm në çdo moment të zhvillojmë dialog dhe gjetjen e një zgjedhje e cila bën të mundur vijimin e një organizmi të rëndësishëm përgatitur për të furnizuar sistemin e drejtësisë me prurje të reja, të cilat sigurisht garantojnë cilësi, integritet publik të prokurorëve apo gjyqtarëve të rinj. Një shpërthim i fuqishëm tritolit ronditi qytetin e Laçit në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne, lënda plasës se ishte vënë në derën hyrëse të lokalit në pronësi të Lesh Burakut. Fatmirësisht, nga shpërthimi nuk ka pasur persona të lënduar, por janë shkaktuar dëme të shumta materiale në lokal. Ndërkaq pas ngjarjes, një episod u shënua mes gazetarit News24 dhe pronarit të lokalit, pasi ai ky i fundit nuk e ka lejuar atë të filmojë pasojat e sulmit në lokal. Madje gazetari ynë është kërcënuar me armë të mos qëndrojë në ambientet e lokalit. Kështu shpjegohet edhe fakti që News24 nuk solli dot pamje nga pasojat e shpërthimit. Policia vijon hetimet për zbardhjen e ngjarjes. Zbardhet masakra e 17 gushtit në Dibër të Madhe, ku 3 antar të një familjeje u gjetën të vrarë në oborrin e shtëpisë. Ajo që është më tronditëse në këtë histori është fakti se autore e vrasjes është vajza e tyre 28 vjeçare, e cila synonte të përfitonte parat nga siguracioni që i ati kishte në Itali. Ekzekutimi i familjes Pocesta në Dibër të Madhe ngjan me një film thriller. Sipas mediave në Maqedoni, vajza 28 vjeçare e çiftit Pocesta ka pranuar autorsinë e masakrës. Në mbrëmjen e 27 gushtit, Blerta Pocesta ka vrarë me armë zjarri babain e saj Amitin, nënën Nazmien dhe motrën 14 vjeçare Anila Pocesta. Bashkë me vajzën janë arrestuar edhe 2 persona të tjerë, një nga Dibra dhe një nga Gostivari, të cilët dyshohet se kanë ndihmuar 28 vjeçaren të kryente masakrën e pashëmbull. Rasim Findo, i cili u shoqërua fillimisht si i dyshuar për ngjarjen, pasi kishte konflikte pronësie me familjen Pocesta, ka rrëfyer për News24 se Blerta e ka zhdukur familjen e saj vetëm për të përfituar paratë e siguracionit që i ati kishte në Itali. Mbrapa u zbulu se me prova me gjoja se nuk jam unë, de facto. Tani ishte vajza Blerta se ka kryer krimin. Ka pas një sigurim, një arsye parash, sigurim në Itali. Do të merrte pasurinë e tyre, prandaj edhe ka zhduk vajzat të gjitha. Ishte në rrezik edhe vajza tjetër. Ka pas persona tjerë se ashtu janë të inkriminuar edhe ato. Ka ardhur me 2 persona tjera, njëri është nga Gostivari, edhe njëri është nga Diva. Ka bërë krimin edhe ka ikë për Itali. Dhe prapë u shtie. 55 vjeçari Amit Pocesta, bashkëshortja e tij Nazmie Pocesta dhe vajza e tyre Anila vetëm 14 vjeç jetonin prej vitesh në Itali. Ata ishin kthyer në Dibër të Madhe për të marrë pjesë në një ceremoni martesore, por u ekzekutuan mbrëmjen e 27 gushtit në oborrin e shtëpisë. Gazetari investigativ italian Luigi Pelazza ka folur për News24 për sulmet në gazetarëve. Ai ka shprehur solidaritet me gazetaren Klodiana Lala pas sulmit që familja e saj përjetoi ditët e fundit. Po ashtu, ai thotë se qeveria duhet bëjë më shumë për mbrojtjen e gazetarëve. Gazetari investigativ italian Luigi Pelazza ka folur për News24 për sulmet në gazetarëve. Ai ka shprehur solidaritet me gazetaren Klodiana Lala pas sulmit që familja e saj përjetoi ditët e fundit.
Innanzitutto voglio portare la mia personale Si fillim dua t'i dërgoj solidaritetin tim personal Klodianës dhe gazetarëve që kanë pësuar këto sulme burracakësh këto ditë. Edhe në Itali ka raste të tilla me gazetarët që bëjnë punën e tyre në mënyrë të ndershme. Këta gazetarë shoqërohen me eskorta vetëm se kërkojnë të bëjnë ndershmërisht punën e tyre, duke treguar trafiqet, mafian, kamorrën. Luigi Pelazza, gazetari investigativ i emisionit Lejene në Italia 1, tha se qeveria në Shqipëri duhet të marrë në mbrojtje gazetarët. Ma anche un passo Unë uroj që kolegët gazetarë në Shqipëri të mos kenë vetëm mesazhe solidariteti, por edhe një hap të qeverisë që të ketë në mbrojtje çdo që ka si profesion gazetarin dhe çdo që kërkon për të shpërndar lajmin në mënyrë të ndershme. Gazetari italian Luigi Pelazza ndodhet në Puk në familjen e 22 vjeçarit Edicioni, i cili u vra në Itali rreth 3 vite më parë. Familjarët e autorit e kanë quajtur proces të manipuluar lirimin e autorit të vrasjes së 22 vjeçarit shqiptar. Për të tretën herë, brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjallja e Krishtit në qendër të qytetit të Korçës është grabitur nga persona të paidentifikuar. Autorët kanë grabitur arkën e kishës duke marrë 20.000 lekë të reja. Mitropolia e Korçës shprehet e shqetësuar për ngjarjen e përsëritur duke thënë se tashmë nuk ka më siguri as për objektet fetare. Për të tretën herë, brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjallja e Krishtit në Korçë është dhunuar dhe grabitur nga persona të pa identifikuar. Autorët kanë hyrë në katedrale gjatë ditës në mesh dhe kanë qëndruar të fshehur derisa objekti është mbyllur dhe kujdestari është larguar. Më pas ata kanë thyer dhe dëmtuar 2 prej arkave ku grumbullohen të hollat e besimtarve, duke përvetësuar një shumë prej 20.000 lekësh të reja nga paratë që mitropolia i ka destinuar për mensën e të varfërve. Ati Lia Kotnani shpreh shqetësimin për këtë ngjarje të përsëritur, duke thënë se tashmë s'ka më siguri për objektet fetare. Vala e vjedhjeve vazhdon të ndihet edhe sot. Janë grabitur arkat. Vlera e saj mund të jetë rreth 200.000 lekë të vjetra. Në radhë të parë, forcat policore nuk e kanë kryer siç duhet detyrën. Sipas Ati Lia Kotnanit, autoritetet tregojnë diferente kur bëhet fjalë për vjedhjen e një kulti fetar. Po të vjetet një institucion shtetëror apo një personalitet me rëndësi, nuk u lënë ditë dhe natë, orë dhe minutë, pa i kërkuar derisa lajmërojnë dhe organet e medias që u kap këj bërësi. Ndërsa neve me përjashtim të një rasti që kanë zenda ishte nga një rrethi muzikesë, nuk u kemi patur asnjëherë një kontakt që të jetë dënuar diçka. Banorët e Korçës e kanë cilësuar vjedhjen e kishës një ngjarje të turpshme dhe të shëmtuar. E pafalshme. Shëmtuar, s'kam shumë keq. Janë veprime të urta që përsëriten dhe për mendimin tim duhet një pastrim i mirë i ndërgjegjjes kombëtare. Policia lokale po vijon hetimet për identifikimin e autorëve të vjedhjes së katedrales. 3 ditë më parë, në Zvirin u vodhën të 3 kishat e fshatit, ngjarje që vazhdon të mbetet ende pa autor. 2 automjete janë përplasur në rreth rrotullimin e Plukut në Lushnjë, por fatmirësisht nuk ka pasur viktima. Një furgon me targa gjermane është përplasur nga një automjet i transportit vlerave monetare, i cili ka qenë me shpejtësi të lartë. Aksidenti bllokoi për rreth 15 minuta qarkullimin e mjeteve nga jugu drejt Rogozhinës. Nga përplasja e automjeteve u dëmtuan lehtë personat në automjet, të cilët morën ndihmën e parë në spitalin e Lushnjës dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Policia po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit. Dy automjete janë ndjekur gjatë natës në lagjen Çole dhe Pavarësia në Vlorë, rreth orës 1:50. Automjeti i Benz me targa AA 303 MJ në pronësi të shtetasit me iniciale RS është djegur totalisht në pjesën e përparme, ndërsa rreth orës 4 është djegur totalisht automjeti tip Toyota Yaris me targ AA 660 RJ në pronësi të shtetasit SS. Sipas policisë dyshohet se zjarri është i qëllimshëm dhe për këtë janë shoqëruar 6 persona me cilët po punohet për zbardhjen e ngjarjes. Grupi hetimor po kryen veprimet e mëtejshme procedurale në lidhje me sqarimin e rrethanave të ngjarjes.
Nuk ka ende një datë të saktë se kur do të mbrijnë në Shqipëri 20 emigrantët afrikanë nga Italia. Zëvendës Ministrja e Punëve të Brendshme Rovena Voda garantoi se Shqipëria i ka mundësitë për të mbajtur dhe për t'i trajtuar emigrantët si në vendet e Bashkimit Evropian. Ministria e Brendshme e Shqipërisë ende nuk ka një datë se kur do të vinë 20 emigrantët nga Eritrea në vendin tonë. Kështu është shprehur në rubrikën Opinion në News24 zëvendës Ministrja e Brendshme Rovena Voda. Voda tha se vendi ynë po pret që 20 emigrantët të kryejnë procedurat formale në Itali. Vendimi i qeverisë shqiptare për të marrë 20 refugjat nga Eritrea, të cilët për momentin ndodhen në shtetin italian dhe për t'i marrë ata në Shqipëri, nuk është asgjë tjetër më shumë veç se një respektim, do të thoja unë, nga qeveria shqiptare i parimeve humanitare. Për shkak se, siç edhe ju e përmendët, ka pasur një diskutim edhe vetë brenda Italisë apo dhe vetë shteteve të Unionit, ende nuk ka një datë të caktuar, por ka një procedurë të caktuar. Refugjatët të cilët kanë mbërritur në brigjet e Italisë, sigurisht që do t'i nënshtrohen një procesi, pra një procedure të përcaktuar në këtë legjislacion. Zëvendës Ministra e Brendshme garantoi se Shqipëria ka mundësitë dhe kushtet për të mbajtur dhe për t'i trajtuar emigrantët si në vendet e Bashkimit Evropian. Ne kemi qendrën kombëtare pritse të azilkërkuesve, e cila ka një numër të madh shtretërish, është një qendër e financuar nga Bashkimi Evropian. Por gjithashtu ne kemi edhe qendra të tjera, kemi në jug, kemi në Kakavi, kemi në Gërhot, kemi qendër sociale në Gjirokastër, kemi në fshatin e Paqes në Veri në Shkodër, kemi qendrën e mbyllur për të huajt në Kareç, këtu përsëri afër Tiranës. Vendimin e Shqipërisë për të marrë 20 emigrant Voda e quajti si respektim të drejtave humanitare. Lindën në Kukës 20 vjet më parë gjatë luftës në Kosovë dhe sot këta të rinj kërkojnë të kenë shtetësinë shqiptare. Shefi i gjendjes civile në Kukës ndërkohë thot për News24 se zyra nuk disponon një regjistër të saktë të lindjeve të asaj periudhe nga kosovarët. Lindën në Kukës gjatë luftës në Kosovë dhe sot kërkojnë që në pasaportat e tyre të shënohet vendlindja Kukës Shqipëri. Në zyrën e gjendjes civile të Bashkisë Kukës është rritur numri i kërkesave të rinjve nga Kosova, të cilët kërkojnë në shtetësinë shqiptare. Bëhet fjalë për fëmijët e lindur në Shqipëri e kryesisht në Kukës në periudhën e luftës së Kosovës, në muajt mars qershor të vitit 1999. Në fakt, pranë zyrës gjendjes civile vijnë shumë shtetas kosovar, janë të interesuar për të marrë shtetësinë shqiptare. Interesim më të madh të zyra gjendjes civile ka për lindjet e periudhës mars qershor të vitit 99 për fëmijët që kanë lind gjatë asaj kohe në Kukës. Shefi i zyrës së gjendjes civile, Shkëlqim Shehu, thotë se problem për të realizuar këtë kërkesë është fakti që për këtë kohë nuk ka pasur një regjistër për lindjen, sepse më tepër përparësi u dha mbijetesës së shqiptarëve nga Kosova sesa dokumentacionit të lindjeve. Duke qenë se në atë kohë përparësi ka pas mbijetesa dhe kështu, nuk janë regjistruar në Kukës, nuk ka pa një regjistër të veçantë në lidhje me këto lindje në Kukës. Po për hir të vërtetës ato nuk kanë marrë asistencë lindje nga këtu, nuk kanë bërë regjistrimin në atë kohë, kanë qenë neglizhent, edhe kur kanë shkuar regjistrimet në Kosovë janë bërë vetëm bazë deklarimeve të prindërve. Nuk është se kanë marrë asistencën për edhe vendlindjen e kanë plotësuar Prizren, por gjithsesi vendlindja është Kukës si rregull. Shehu thot se të interesuarit për këtë çështje duhet i drejtohen Drejtorisë së Kufirit dhe Emigracionit në Tiranë. Por një përgjigje dhe një saktë në lidhje me këtë e marrin te Drejtoria e Kufirit të Migracionit. Pasi Drejtoria e Kufirit të Migracionit bëjnë kërkesë për leje qëndrimi dhe aty fillon procedura për marrjen e shtetësisë. Sipas të dhënave nga Bashkia e Kukës, janë rreth 300 fëmijë të lindur gjatë periudhës së luftës së Kosovës, mars qershor 1999. Por nuk ka një regjistër të veçantë për ta. Konflikti At e Bi ka nxjerrë në dritë një kërcënim serioz që i vjen Shqipërisë nga terrorizmi. Somaje Mohamadi, i Atis së cilës pretendon se ajo mbahet forcërisht në Shqipëri, thotë se babai i saj është një agent. Ajo shton se regjimi iranian ka tentuar të kryejë sulme terroriste në Shqipëri. Regjimi iranian ka synuar të kryejë sulme terroriste në Shqipëri. Kështu ka deklaruar Somaje Mohamadi, e cila është antare e MEK. Ajo ka ardhur në Shqipëri me mbështetjen e ndërkombëtarëve dhe me aksion nga Shtetet e Bashkuara, Kombet e Bashkuara dhe qeveria shqiptare.
Prej disa javësh, emri i saj është bërë mediatik në Shqipëri pasi ati i saj, Mustafa Muhamadi, pretendon se mbia mbahet forcërisht në Manz. Somaje shpreh se në Shqipëri qëndron me vullnetin e lirë dhe se me të atin ka ndërprerë komunikimin pasi zbuloi se ai ishte një agent. Albanian government. Autoritetet shqiptare shpallën më 22 mars se kishin arrestuar 2 terroristë iranian. Regjimi iranian kishte ndërmend të sulmonte mbledhjen dhe ceremoninë tonë të vitit të ri. Por plani i tij u parandalua me arrestimin e këtyre terroristëve. Po të kishte patur sukses regjimi, qindra antar të MEK si edhe shqiptar do të ishin vrarë. 3 muaj më vonë, më 30 qershor, regjimi iranian kishte një plan tjetër për të bombarduar një tjetër tubim të MEK në Francë. Por njëri nga diplomatët e tij, i cili kishte siguruar bombën për operacionin, si dhe agent të tjerë, u arrestuan pak kohë para realizimit të operacionit. Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar gjithashtu se regjimi iranian po përdor ambasadat e tij për operacione terroriste. Kështu që ne duhet të jemi shumë vigjilent për sa i përket ambasadës së regjimit në Shqipëri. Sipas saj, regjimi iranian dhe antarët e tij po përpiqen të denegrojnë Mekun dhe po i mashtrojnë disa media në Shqipëri dhe në Europë. Qeveria ka ndryshuar ligjin për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve politik. Hiqet kufizimi 1 milion lek të reja për këst, mbyllen pagesat për kategorinë parësore dhe çelet fondi për dëmshpërblimin e trashëgimtarëve. Drejtori i përgjithshëm i thesarit në Ministrinë e Financave spjegon për News24 procedurën për pagesën e ish të përndjekurve politik. Ish të përndjekurit politik të cilët kanë vuajtur në burgjet e komunizmit dhe janë gjallë do të marrin shumë shpejt të gjithë paratë e dëmshpërblimit. Menjëherë, pas përfundimit të kësaj kategorie, do të përfitojnë trashëgimtarët, pagesat e të cilëve janë zvarritur prej disa kohësh. Bëhet fjalë për kategorinë parësore që janë të gjallët, të cilët ishin bllokuar për momentin për shkak të një kufizimi që kishte ligji. Ky kufizim konsistonte në faktin që kishte një tavan nga kësti në këst, për çdo këst, dhe ky tavan ishte 1 milion lek të reja maksimumi. Për një të përndjekur politik, i cili kishte më tepër se 8 milion lek të reja për të marrë, praktikisht nëse kishte 9, 10 apo 11, i bie që të pezullohej ky proces dhe tani më me heqjen e kësaj klauzole procesi do vazhdojë normal. Buxheti i shtetit çdo vit vendos në dispozicion 2 miliard lek për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve. Deri tani 70% e shumës shkonte në favor të ish të dënuarve. Me ndryshimet e fundit ligjore, drejtori i përgjithshëm i thesarit shpjegon se shuma e vendosur në dispozicion do të ndahet në mënyrë proporcionale për të gjithë përfituesit. Kjo i hap rrugë pagesave të këstit të parë, të dytë dhe të tretë për trashëgimtarët e ish të dënuarve politik. Pa rëndësinë që kishte kategoria parësore, u ndroi në ligj duke ju çelur 70% kategorisë parësore dhe 30% trashëgimtarëve. Kjo bëri të mundur që në një harë kohor për 3 vjet ne arritëm të shlyem 6 këste dhe likuiduam pjesën më të madhe të kësaj kategorie. Shpresojmë që ligji të kalojë me procedurë të përshpejtuar, ne nga ana tjetër po punojmë për bërë pagesën e radhës për këstin e 9 të kësaj kategorie. Në ligj është saktuar se nëse trashëgimtarët për një afat kohor prej 3 vitesh nuk interesohen për të plotësuar dosjen, atëherë drejta e kompensimit digjet dhe parat i kalojnë buxhetit të shtetit. Qeveria synon që deri në fund të mandatit të sigurojë libra falas për të gjithë fëmijët nga klasa e parë deri në të 9-ën. Kryeministri tha se këtë vit u mundësua librat falas për 190.000 nxënës, ndërsa vitin tjetër do të përfshihet në program edhe klasa e 5. Kreu i qeverisë vlerësoi faktin se në sistemin arsimor kanë hyrë mësues falmeritës larg çdo ndikimi politik. 190.000 fëmijë nga klasa e parë deri në të 4-ën do të marrin libra falas këtë vit të ri shkollor, por ambicia e qeverisë është që deri në fund të mandatit të sigurohen libra falas për të gjithë nxënësit e arsimit të detyruar. Vitin e ardhshëm në këtë program do të përfshihet edhe klasa e 5 dhe ambicia jonë është që deri në fund të këtij mandati i gjithë arsimi i detyrueshëm, pra deri në klasën e 9, të mbulohet me libra shkollor falas. Deri dje ishte një stres i vërtet. Jo vetëm nga panja financiare për familjet,
marrja e librave të shkollës, por dhe nga i pamja asaj që merrni. Mall skarco në të shumtën e herës. Mall nga gabi i ignorancës dhe i korrupsionit. Në takimin e zhvilluar në kryeministri me mësues të ciklit 9-vjeçar, Rama vlerësoi faktin se në sistem kanë hyrë mësues falmeritës, larg çdo ndikimi politik. Çdo vit në shkolla po hyn gjithnjë e më shumë mësues sipas meritës. Kjo është kryesorja. Politika ka dalë nga shkolla dhe merita ka hyrë në shkollë. Teksa i uroi mësuesit për nisjen e vitit të ri shkollor, kreu i qeverisë premtoi se pagat e tyre do të rishikohen sërish sa më shpejt jetë e mundur. Izraeli do të forcojë bashkëpunimin në fushën e sigurisë me Shqipërinë. Kryeministri izraelit Netanyahu ja shpreu këtë ministrit i jashtëm Bushati, i cili po viziton Tel Avivin në një vizitë zyrtare. Përpara takimit, kryeministri izraelit tregoi jo pak kuriozitet për flamurin ton kombëtar. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati ka takuar kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Kryeministri Netanyahu shpreu interesin e Izraelit për të forcuar më tej bashkëpunimin me Shqipërinë në fushën e sigurisë. Gjithashtu lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, zhvillimi ekonomik dhe mbrojtja kibernetike ishin disa nga pikat ku u fol në këtë takim. Pasi kanë shtrënguar duart për fotot e rastit, Netanyahu ka shprehur interes për Shqiponjën në flamurin ton kombëtar. Para se të uleshin në tryez, Bushati dhe Netanyahu kanë dalur disa momente para flamurit, ku ministri shqiptar, siç duket nga pamjet e shpërndara për mediat, ka dhënë edhe disa shpjegime për simbolikën e Shqiponjës me dy koka. Në këtë vizitë në Izrael, ministri i jashtëm Bushati do të zhvillojë takime edhe me ministrin e mbrojtjes së Izraelit si dhe ministrin për bashkëpunim rajonal. Shkolla Ismail Qemali në Tiranë është drejt përfundimit, nxënësit do të gjejnë më 17 shtator klasa, palestër të rikonstruktuar si dhe ngrohje qendrore. Shkollës Ismail Qemali do t'i kthehet shkëlqimi i dikurshëm. Bashkia e Tiranës po jep dorën e fundit punimeve për rikonstruksionin e plotë të klasave, palestrës dhe ambienteve sportive të jashtme, ndërsa ka instaluar edhe sistemin e ngrohjes qendrore. Shumë i lumtur me progresin që kemi bërë në gjithë rekonstruksionin e shkollës Ismail Qemali. Është një përpjekje jonë modeste për të shpallë pavarësinë nga i ftohti, nga lagështira, nga rëmuja, nga zhurma, nga një shkollë e rënuar. I gjithë gushti ka qenë një muaj sulmi, gjithë shtatori gjithashtu një muaj sulmi, për të siguruar që ne kapim datën. Kryebashkia Guvelia i theksoi se me hapjen dhe shtimin e kapaciteteve në disa shkolla të tjera, edhe në shkollën Ismail Qemali është ulur numri i nxënësve nëpër klasa. Kemi disa lajme shumë të mira sot. Spari shkolla shkon nga një shkollë me 40-50 nxënës në klasë, në një shkollë me 32 nxënës në klasë. Kjo do thotë që ka më pak nxënës për të njëjtin mësues. Do thotë ka më shumë vëmendje se cili nxënës. Velia i bëri të ditur se shumë shpejt nis ndërtimi i 17 shkollave të reja, çka jo vetëm do të ulë numrin e nxënësve në klasa, por edhe do të jap fund mësimit me 2 turna. Ne do të fillojmë me 17 shkollat e reja, një pjesë e tyre janë gjimnazet, cilat do të ulin ndjeshëm turistin, kështu që viti tjetër edhe për gjimnazet e Tiranës do të jetë fundi i gjimnazeve me 2 turne. Rreth një oreshje të dëndura shiu mëngjesin e sotëm kanë mjaftuar që rrugët në Durrës të bëhen të pakalueshme nga prezenca e ujit. Rreshjet e dëndura shkaktuan përmbytje në disa zona ku situata më problematike paraqitet në rrugën Skënderbe, ku rrugët janë bërë të pakalueshme. Probleme ka edhe në rrugën Taulantja, rruga Aleksandr Goga, rreth rrotullimit tek stacioni i trenit, në rrugën Pavarësia, në Plarë si dhe tek ura e Dajlanit. Rreshjet e shiut kanë sjellë probleme edhe në Kukës, ku janë shënuar dhe 2 aksidente ku fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Shkak është bërë lagështira në rrugë dhe shpejtësia tej normave të lejuara. Aksioni i autoritetit të kontrollit ushqimor në funksion të sigurisë ushqimore ka pasur në vëmendje veprimtarinë e restoranteve në vend. Në çarshaf të përmetit, trupa inspektuese AKUS evidentoi 2 subjekte që punonin në kundërshtim me standardet e sigurisë ushqimore, si dhe në kushte të rënda higjieno-sanitare. Gjatë kontrollit në restorantin Ana Beqiri u konstatuan ambiente me myk, lagështi si dhe mjetet e punës në kuzhinë
totalisht amortizuara, ndërsa në restorantin Altin Naçi mungonte gjurmëshmëria dhe etiketimi i produkteve ushqimore. Por sa kaq edhe në kryeqytet, pranë sheshit Wilson, autoritetet evidentuan një pizzeri në kushte të këqija higjieno-sanitare dhe subjekteve Ana Beqiri dhe pizzeri Emiliano Isembelliu mor masë administrative gjop 300.000 lekë për secilin, si dhe bllokimi menjëhershëm i aktiviteteve. Kryesia e Kuvendit të Kosovës ka thërritur për të martë një seancë të jashtëzakonshme për procesin e dialogut me Serbinë kërkuar nga opozita. Debati parlamentar është thërritur në lidhje me angazhimet e presidentit të Kosovës për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjim të kufive në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Iniciuese e kësaj seance është Lidhja Demokratike e Kosovës, e mbështetur edhe nga grupet e tjera politike në opozitë. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli pas mbledhjes së kryesisë tha se qëndrimet e tij politike rreth kësaj çështjeje do t'i bëjë publike gjatë seancës së të martës. Gjatë aktiviteti për inaugurimin e një pike doganore të përbashkët mes Shkupit dhe Beogradit, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e vuri theksin tek rëndësia e largimit të urrëties 200 vjeçare mes shqiptarëve dhe serbëve, edhe pse nuk dha detaje në lidhje me debatin për korrigjimin dhe shkëmbimin e territoreve me Kosovën. Vučić theksoi nevojën për normalizimin e raporteve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se serbët dhe shqiptarët duhet një herë për gjithmonë të largojnë urrëtien 200 vjeçare mes tyre, do të gjejnë gjuhë të përbashkët për normalizimin e raporteve. Megjithatë, presidenti serb nuk ka dhënë detaje lidhur me debatet për korrigjimin dhe shkëmbimin e territoreve me Kosovën. Hoće li neko da nas pusti da pokušamo da rešimo? Të gjithë më pyesin për kufijt, por unë po ju pyes juve, për cilin kufi po flisni? Ne themi se Kosova është Serbi, ndërsa ata thonë se Kosova është e pavarur. Në këtë situatë secili e vendos kufirin vetë. Por, a na duhet kjo? Ne jemi të këtij vendi dhe duhet që bashkë të vendosim për një kufi, duke larguar kështu një herë për gjithmonë urrëtiet 200 vjeçare mes një serbi dhe një shqiptari. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se mbështet çfarëdo zgjidhje që do të arrijnë dy vendet dhe që do të ishte në drejtimin e garantimit të paqes dhe stabilitetit jo vetëm në Kosovë e Serbi, por edhe më gjerë në rajon. Ai dhe kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev në vendkalimin kufitar mes dy vendeve në Tabanoc, afër Kumanovës, përuruan një pikë të përbashkët doganore. Projekti One Stop Shop parashikon që automjetet me mallra dhe mjetet e tjera transportuese të nënshtrohen vetëm njërës pikë doganore, duke lehtësuar kështu procedurat e kontrollit. Në Prestige Resort, prej ditësh po pushon këngëtari shumë i dashur nga publiku Sadri Fejzullahu. Ai thotë se ka gjetur më në fund resortin perfekt për të pushuar me familjen. Prestige Resort, në zemër të Golemit, ka mirëpritur një pushues të veçantë këto ditë. Ai është ylli i muzikës shqiptare Sabri Fejzullahu. Këngëtari me gjysmë shekulli karriere artistike në sken, tregon se ka zgjedhur mes shumë destinacioneve të tjera Prestige Resort për të kaluar disa ditë relaks i Buzdetit së bashku me familjen e tij. Eron e pishave që ngatrohet me puizën e detit e quan një mrekulli që nuk e ka gjetur në asnjë vend tjetër. Për mua, dhe pse kam shëtitur tërë botën, Prestige e kam zgjedhur sepse dhe në Antalya dhe në Kemer dhe në Bodrum nuk dallon, nuk është më mirë as pak, fare s'është më mirë se në Prestige. Janë pishina është me ujë të detit dhe pishina me ujë të ëmbël dhe për fëmijë dhe për të rritur. Kam ardhur me gruan dhe me nipin, kemi ardhur të tre. Siç e pat, as një herë në jetë nuk e di, s'kam fjetur më shumë se sa që po flej këto që 3 ditë. Kjo qetësi absolute. Era e pishave, po e lëm dritaren hapur natën. Vjen një aromë nga pishat o zot dhe nga deti, diçka që e pa parë. Kam shumë nevojën që të pushoj të thith këtë ajer, të përjetoj këtë ujë, ka shtë mirë që është këtë det, shumë i pastër është këtë deti. Shërbimi, ushqimi është fantastik. Nuk kisha besuar që kështu.
ama bashkë kështu në Shqipëri është kaq mirë. Këngëtari thot se ka udhëtuar me familjen e tij në Bregdetin turk apo në San Tropez, por me prestigjin nuk krahason asnjë resort tjetër. Për shembull në Turqi nuk ka asnjë pishinë, nuk e ka ujin e detit. Kjo është një diçka shumë e veçantë. Unë nuk kisha parë dikun të shkosh të pushosh, të ketë plot pushues gjithandej, dhe të mos dëgjohet këtu asnjë njeri, asnjë zë. Sabri Fezullau dëshiron që këtë atmosferë që ai ka gjetur ta përjetojnë edhe miqtë e tij. Po do t'ju them gjithë dashamirëve dhe miqve që të vinë sinqerisht këtu dhe të kënaqen këtu. Vitin tjetër edhe miqve të mi do t'ju sugjeroj, edhe ata e din që e kam një lloj shije edhe unë, që do t'ju them që të vinë vetëm në prestigj, sepse këtu çdo gjë funksionon mirë, është në funksion dhe gjithë janë në funksion të pushuesit. I përshtatshëm për të pushuar për krah familjes, për të ndarë fundjavën me njeriun e zemrës, ose për t'ia sugjeruar një miku, Prestige Resort është një zgjedhje e shkëlqyer. Brenda 10 vitesh në Universitetin Europian të Tiranës janë realizuar 3500 transferime studentësh, ndërkohë sot ka nisur procesi i transferimeve për vitin e ri akademik 2018-2019. Rektori i UET, Tonin Gjuraj, tregon se akreditimi është një ndër pikat më të forta të universitetit dhe fton studentët të dorëzojnë dokumentacionin përkatës. Universiteti Europian i Tiranës ka nisur këtë të hënë procesin e transferimit të studimeve, që në ditën e parë një numër i lartë studentësh janë paraqitur pranë sekretarisë mësimore për të vijuar rrugëtimin akademik në këtë universitet. Rektori i Universitetit Europian të Tiranës, profesor Dr. Tonin Gjuraj, tregon se brenda 10 vitesh në këtë institucion janë realizuar 3500 transferime studentësh. Afati i aplikantëve për të transferuar studimet fillon sot deri me datën 14. Në total ne kemi rreth 3500 studentë që kanë transferuar studimet pranë Universitetit Europian të Tiranës 10 vitet e fundit. Sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, studentët kanë të drejtë të transferojnë studimet në të njëjtën deg apo në një të ngjashme me të. Brenda afatit të përcaktuar, ata duhet të paraqesin pranë sekretarisë mësimore të Universitetit Europian dokumentacionin shoqëruar me një kërkesë transferimi. Është një listë dokumentacioni që kryesisht ka të bëjë me pikë kredite që ata kanë fituar në institucionin ku janë deri në këtë moment, sepse do të ekuivalentohen, do të njihen këto pikë kredite nga IAL-ja të cilat ato dëshirojnë të vazhdojnë studimet. Bëhet një kërkesë pranë institucionit që dëshirojnë të vazhdojnë studimet, se ato kanë të drejtë të transferojnë studimet edhe një program të përafërt studimi. Universiteti Europian i Tiranës, me një eksperiencë 12 vjeçare në sistemin arsimor në Shqipëri, e vlerëson akreditimin si një nga pikat më të forta të tij. Bëhet fjalë për një institucion thash 12 vjet në brenda sistemit të arsimit të lartë, me 100% të programeve të jo vetëm të licencuara, por të akredituara dhe të riakredituara. Rektori i Universitetit Europian të Tiranës fton studentët e interesuar që të ndjekin studimet në këtë institucion të arsimit të lartë. Unë i ftoj ato që të vinë çdo ditë, duke filluar që sot deri me datën 14, ne kemi pranë çdo departamenti komisione të posaçme, pra të ngritura pranë departamenteve për të ardhur në ndihmë këtyre studentëve që aplikojnë për të transferuar studimet. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit drejt për drejt, mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natë e mirë. Mirupafshim.